La kuzhina Nerit, sot e kam pëstu përgatitjen e brumit për pizza, tash kismet fillojna me përgatitjen e pizzave dhe mbushjen e pizzave. Brumi mbas një ore e shefni si është difishu, për mashallah kreçka na nevojiten janë, sugjuk të shpis, speca, djeksa, padjeksa, salom, oregano, djath mozzarella, miser, solc të domateve, këpurdha. Ta janë përbashti që na nevojitem, pro për përgaditjen e pizzave. Tash, bismillah, fillojna me përgaditjen. Ndojna edhe kuleqt për pizza. E shepni, pro brumin është difishu edhe është po elastik, ashtu si që duhet me qenë. Ndojna pro edhe kuleqt. E qesim brumin mbi droste kushines. Edhe ndojna kuleqt për pizza. Sepse qasë të pësia të mëdhoja, pro ndojna pak kuleqt më të mëdhej se në të pësia të vogla kërë përgatitje. Edhe jemi ma kalablak, krejt familja, kështu që kemi përgatit edhe brum ma shumë. E më shtjelu kështë kuleshtro, si kurse bukt ose për pite. Mindo edhe kulesht për pizza, pro gjësej nën kulesht. Edhe tash t'i fillojna me ishtri. I largujna kuleqt omash. Unë e gjithmonë marë gris për ishtra pizzat, por për momentin nuk po ta kështu që e qes tash t'i mil normal. Edhe fillojna me ishtri pizzat. E kemi shtrije dhe pizzen, të osoma të hula është më të mira, dollën pizzen të ashtu, të është morim edhe tepsin. Në tepsi, pra, qesim mil, nuk i lila me vaj, vetë mil, edhe fillojna me lyre. Pjekum me saq për jashtë. E morim solcen e domateve. E lina gjitha ond. Mbushja pro bëhet krejt si pas dëshires. Me sugjuk të shpis, me salom, me speca, djeksa, pa djeksa, kur kemi fmi, kërët si pas dëshires, po ashtu kush është vegetarian, pa mishfore, vete me speca, që e kemi lutë ashtu edhe pizzen me solc, tashmore, djath mozzarella, kush dhe në krejt pizza margarita, mund dhe të vete me djath, kështu edhe e fut me pjek në furë me njerë. Morim së gjok të shpis. Së gjok të shpis, e quj sepse e shtina vetë pra në Kosovë.
Mandej morëm speca. Mandej morëm misër. Pak speca të tjeksa, për të rriturit normal, për fëmijët nuk i qesëm. Pak këpurdha. Edhe tash e morëm tepsin e dytë. Pica por është kry. E vojna me zhotin e pica. E kemi shtri edhe picën e dytë e morëm tepsin. Kemi qitë po ashtu pak mil. E shtrinë. Edhe lina prapë, si kurse picën e parë me salcë të domateve. Soçat janë nxehë për jashtë. Zjorrën e ka ndjesë pra nana ime. Kështu që janë hazër vetëm me pjekë. Ta shëqisim djathën prapë mozzarella. Speca, kushkoqef pra me salam pulës ose qurës. Purda. Speca pro tjeksa. Edhe pizza e dytë është kry, kështu vazhdojna deri në fund, ta shiqojna në pjekë. Kujna dhe pjekin e pizzave, pra soqat jam zehur, dhe pjekën fantazi. Ja vlen pra mi pjekë me soqa. Pjekën pizza deri në fund, deri sa të janë pjekur mirë. Juve ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të receptave të mia. Faleminderit për komentet të bukura, faleminderit për përkrahjen që ma bëni. Përshëndetje nga Austria bukur deri në recetën e radhës nga kuzhina Nirit ju them, miru pofshim.